Nuk e di edhe ku kena më shku edhe sa ditë kena me nejtë krejta, ama unë me rëndësi jom përgatit. Dokna si gjyshja eme, ama merrni vesh. Ama bash bërllok, pa hajt, sa bikinit najherë ma të bukur që i kom pas në jetën tem. Mendoj që me qëta ka me pastru pluhnin në shpi. Prap për Algushin. Pak ish e shakardhavne, ama që qëto edhe ma shumë se që e kom prit, ma, ma mirë. Tani, që kjo definitivisht që ju. Thëm që shto, e lidhni mas, edhe tani krejt tulat ju dolin jashtë. Harxhoni pare para se të nisini në pushim se krejt pushimin që e paguni, po tash mundeni me besu që qëto janë 400 marka. Dhe përshëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin tim të YouTube-it, mirë se vini edhe me një video te one. Mirë se vini në Temu haul, se mu kap edhe tjetra. E siguri e kini vrejt që e shumë gjatë nuk kom porosit nga Temu, nuk ka kurrfarë arsye, vetëm thjesht nuk um ka vyt kurgjo. Ama masi është vera edhe masi Temus nuk ju dihet kur, pushimet tona i kena të planifiku në gusht, shtator, tetor në varët, edhe kom dash masi krejt po i livdojnë me porosit bikinin nga Temu, shumë po i livdojnë edhe po thojnë kualiteti i mirë, ne këne tash qysh na kanë dalë të mirat këqija. Vazhdoni me këqyrë këtë video edhe e shini. Mundeni me besu që qëto janë 400 marka, 200 euro. A më kanë dalë ma shtrejt a ma lirë, e shuhemi. Realiteti është që seriozisht ma shumë harxhoni pare para se të nisini në pushim se krejt pushimin që e paguni, po tash Shka me ba dhe na gratë jena kogja të rana. Uh, unë këtu i kam dy paketa. Uh, njëna më ka ardhë e vogël para disa dite pa tjetër që unë i kom hap edhe krejta. I kom kontrollu se u kon bajram janë e këni edhe kom di që nuk kam shumë kohë me uh, xhiru, kështu që kom, nuk kom mujt me prit deri kur tulna me xhiru, kështu që e kom hap para kohës. T'ja nisim prej qësaj pakos vogël, cila është dështim total, ama t'ja nisim. Fillimisht e kom ble një tripod që mu gjithmonë më vyn. Interesant është çdo tripod që e bli, e thej. Kësi here e kom marrë, çdo po mendoj, shumë herë kom pasë si të vogla, të palune, në mos me nzonë vend shumë, ama çdo herë një kamëz që qëto e këputi, interesant është. Zakonisht jam shumë njeri që i ruj senet, ama tripodat, seriozisht nuk kam fat me ta. është një e 70 i gjatë, tamam për gjatësinë teme, edhe ish kogja stabil çka më ka befasu shumë, se zakonisht prej Temus vinë bash gjanat pëlë me thonë qashtu, edhe të njëjtën kohë, opa, vetëm pak. Vjen edhe telekomanda, shka do mi thonë, bashkë me to për mos me lut burrin as kërkon hiq me ju bo foto thjesht e lidhni me bluetooth edhe e keni këta me nu kamerën edhe bëni foto vet. Uh, që kjo u kon për befasi ekstrem e mirë. Numër 2 është sheshiri. Uh, unë shesh, që si njëjtë sheshirin e pata ble në New York, kërë më doket vitin e kaluar, shkon kësen, aha, Në vitin e kaluar, rajta, para 2-3 vjetë e kom ble qësi, edhe kom pas në deti edhe masi që e kom shti në valixha në këni, mu ka shakardhallë me i thonë qashtu, edhe tani mu ka prish edhe unë nuk kom dasht asnjë tjetër me ble përveç që ta, tash i kam flokët të lidhën, amo më ka pëlqy edhe me i thënë drejtën më duket ma i fort se ai nga New Yorker që e pata ble. E kom ble një maicë cila është totalisht e dukshme që te one nuk bën me kalu kurqysh i urrej kësi lloj maica, vetëm nuk e di. E, po mendoj, sa pare qaq muzikë me fol realitetin, qaq material edhe nuk e di, shumë e dukshme, nashti edhe duhet në e qysha dhe të mbrendshme të mi konvenu, ose me qu, nuk e di, sa po vërjet, vetëm pak, dora jeme, do më thënë duket nga krejt kjo maica, ose me qu të rrobaqepësja me ashtu në i sa mos mu do kurgjon, se kështo forma ekstrem o kam pëlqen, do më thënë, ky shtos është, edhe këto është krejt e gjanë me një anë, vetëm pak. Do më thonë, tada, Ape vreni me naj par xhinsa framerka e si sene, ish do këtë tepër cool. Amo një herë t'i loj tani, ma merr menjen është që qaj të rroba qipsja, se seriozisht o kam pëlqen majica e nuk jam fort në disponim me gjujt. Edhe po, by the way, këto tesha une, e di që vetëm deti kam i vesh edhe mo korri herë edhe për këtë arsye dhe i kom porosit. Edhe që kjo konë dështim total. Është totalisht diçka shka une nuk veshi, ama në foto nuk u konë, nuk e kanë qitë në foto si që duket mrapa majica. Këta me siguri kam ja dhënë naj vajzës re apo diçka, dhe më thonë, që kjo është majica. Këtu vetëm pak, opa, këtu lidhet, edhe mrapa shpi nuk ka kjo. Vetëm që shto e lidh një mas, edhe tani krejt tulat ju dolin jashtë. It's not my type, nuk e di. Nëse keni në ide se shka me bo me to, please, tregomni. Nuk e di rroba qip që sa mundet me bo në i po So ka ma merr menja hiq. E mase kena me shku kismet prej zotit në deti. Ja kom ble alguqi që qëto papuqe se nuk e di ku, ku kena me shku në deti. Uh, në qoftë se na bjen në i farë deti ku ka gur, ja kom ble që qëto papuqe thjeshta për mos me i vra kom të veta dhe mos me marr iri tani. By the way, ku marrë me kallzu që vetëm algës edhe për veti kom ble se burrat si burrat nuk janë të interesuar ose thot uh, unë i ble në Gjakov, ku janë mas lirti. Tani, algushët, krejt qëto ju thash janë për deti, dhe më thonë, një herë kam ja vesh edhe that's it. Um, një fustan të portokallt, algushit, edhe një çantë vogël, në është jashtë imrena në i kafsha dhe ja mush edhe duket tepër cutie. Edhe ju thash, sa pore aq muzikë, kështu që nuk, nuk prita aq shumë. Ama me thënë drejtën ka ardhë edhe ma shumë se që e kom prit, ma, ma mirë. Tani, që kjo definitivisht që ju. um, tani edhe kjo fustan, kështu tepër me, me ngjyra tepër cute, krejt në rregull, ama materiali si nylon, jo nylon, si thasi, nuk e di që me jau spjegu, bre. Tani veç e dini që unë jam ka mirë na me thoj, edhe kom ble një 3D gel për me vizatu ato, për me ndreq ato lulat, ama shumë të vogël e kom ble. Do të me porosit hala se tepër ishe mirë. Aksesor gjithashtu kom harru me thanë që kom porosit kogja. Vetëm të më kujtohet për shka është kjo. Ha? Ose përdor, po. Kjo është përdor për deti në fakt e kom ble. Se këto seriozisht ma merr menja që alka mi kish këput për 2 sekunda. Më thënë, edhe kjo nxihet absolutisht për 2 sekunda. Di që i kom marrë ja 15 copa që si me shumë çmim lirë. E, unë e kom menu që nuk janë kambin taman, edhe Albani më ka thënë këtu do të me i prej me sharë, se me fol realitetin dorës algës vetëm mundet me shti mrena pa e vra, e kogja janë të preshme, kështu që do të me prej me një vend ma merr menja edhe tani me provu me shti në dorë. Një shas jam gabim, as Albani. Tani hala aksesor. Shtojnë ashtë krejt bërlo. Oh, kuku! Pas ka met një. Dhe edhe këta, këtu për dorë tash më stanoj, se nuk u kam qef shumë kohë me hup, se edhe nuk kam shumë kohë me thënë drejtën. Hala aksesor. A, po më pëlqen që kon kanë lastik, për kam do këtë janë për dore të je, të je. Tepër cute ko mujt edhe algës me ja përdor. Edhe qëto se s'po më kujtohet seriozisht para 2-3 javi. Me siguri edhe këto janë për kom, nështë që të përdor. Nuk e di bre, o zot. Tani i kom ble edhe këto si perde, me thanë që ashtu për thoj. Se shumë bukur thojt po dalin me këta, edhe... Nuk e di sa pe kap kamera. Për dini për shka kam fjallin, është të zezat me o kallëzu duken ma mirë, ose që qëto. Si perde, si që thamë une, nëse e bëjna i luka diçka, e shini në faqen teme të përthoj. E tash vazhdojmë te kesja e dytë. Fillimisht brushi për thoj që e përdori zakonisht, kogja mu ka vjetru edhe mu ka shakardhave edhe e urrej që nuk e ka ata kapakin e vet, kështu që kësi here e kom ble me kapak të vet. Pak ish e shakardhavne, amo që qëto, që qëto kimet që i kanë dalë, kam plan me ja pre, edhe tani se qysh funksionon, a më zgjata, ajo nuk e di, po do të meroj si sytë e ballit. Tani këtu i kena tipsat për kam e provu, nuk e di. Tipsat për dual, a nuk e di, nuk jam e sigurt a thuhet që është dual me ngjit thojt, me ndreq, po ka kokën kogjat, kogjat vogël. Ashtu me qitë gelin vetëm pak. Inshallah janë që ato, inshallah s'kum gabu. Dhe më thonë, nëse kum kuptu në mirë, e qëtë gelin, edhe tani e ngjet këto, inshallah janë vlla që ato, inshallah s'janë ato me lepak që ngjiten. Do të me këqyra pet foton. Edhe me gel tani vetëm e tjerë gelin, edhe tani keni thojt ekstrem drejt, nuk janë ato tipsat si përpara që shkoj ke thuni kështu poshtë, edhe më duket që kam ma lehtësu kogja punën edhe kohën në fakt. Me nëzë jam ka pres me i përdor qëto, e qëto dy dit kam i ndrejsh thojt e mi. E halo bikini. Sun jam të duru që të erë kinezve. E di, nuk keni, nuk keni fjalë, seriozisht. Do më thonë. Për algushin tem, tepër cute, qëto jam ka i gjy se kam i lo. Edhe për vete, kur ju thash nuk janë shtrenjtë, se për shembull për ja 10 euro, që është të diçka, mundeni mi marrë komplet bikini edhe plus cover. Është ky fustani, edhe mrapa lidhet, ama nuk është shumë shpina hapën, vetëm lidhet që qëto. Pak mu dok i dok shumë, ama nalt hajt okej, nuk ish aq, se janë dy kësi. E, e poshtë unë ashtu kështu gjatë verës çdo herë i veshi ato nude shortset për çdo rast, si me njëq si, që si fustana dok shumë si krejta. Ma merr mendja që nuk ka më bo naj farë problemi. E tash e kom ble këtë kamerën për me mi bo thojt në foto pak ma, ma clear, se kogja o kam bën uh, si, si nervoz me i thonë drejtën. Dy kamera ko kanë, kamera. Kjo ko ka mikro, kështu që hajde ta testojmë. Hmm. Ok, tash cila kamera punon. Kjo poshtë më duket. Këtë jenë të frit. Hajde ta provojna portretin. A është që kjo kamerë vlla? Hmm. Okej. Mm, nuk e di shka me e thonë. Nuk e di, nuk e di, nuk e du, nuk e du. Nuk e di, e testojmë hala edhe tani e shohim a komplet sakta ju. E na vazhdojmë. Apet për thoj, këto veç ose për thoj ose bikini. I kom ble që qëto shtesat, shtesat, xixat, a shka mi thonë sidomos këto për deti, nuk e di sa po vrejet. Um, tepër, tepër cute. Me nëse po pres me i bo thojt për veti. Tani, Albushit ja kom ble një par Crocs, se shumë i ka marak. Edhe ja bleva të bardha, mase që bikinit ja kom ble krejt lara lara. Edhe i kanë që qëto lula, flutra e teje që duhet me ashtu. Që, vetëm pak. Që qëto, tash a di me në shtime edhe nuk jam e sigurt, ama për dini, sa cute i duken. Laja Albani le t'janë rriq. Prap për Algushin. A se mami ka shëshir, duhet me pas edhe Algushi, gjithashtu vetëm inshallah nuk është shumë i madh. Sa cute, oh my god. Çanta vetëm ka ardhë që ashtu shkret, se çanta i kam shumë algës. Ama janë si kombo. Tepër bre t'bukra, tepër cute, o zot aman. Më shka me thonë, veç u shkriva algës, se është bikini. Qëreni bre, o zot aman. 98, ja ku marrë numrin, dhe më thonë kanë me i ro fix, fix, fix. Drelza, ne për mu. Që kjo e kom paramendu pak ma ndryshe, ma gjatë. Ama unë e këta e kom ble për kështu, për çdo dit, jo për bikini e të jë, edhe nuk e kam pëlqen, ama bash hiq, fillimisht prej këtinve krave, qëto po duhet si mjeke. Prej krave edhe gjatësisë. Mendoj që me qëta ka me pastru plunin në shpi. Pra bikini për algushin, si të shini që të ngjyrat lora lora, dhe më thonë janë për algën. Na i kena bo 18 minuta të xhiru, ama nuk e keni din se sa shumë halosan e ko. Që për algushin, oh my God. Tada! Tepër të bukura, e di. Një kombinezon, shortësh ka me i thonë, për algushin. Tepër ka me shku me që ato papuqe. Tepër cute, tepër. S'kam shka me thonë ma shumë. Me thonë drejtën për qëtë majicën e radhës, shumë jam konë excited me po se qëfare, po vjen për normal që nuk vjen me kualitet mirë. Edhe shumë interesant është. Pi vreni këta aguar këto. Tepër cute, ama kualiteti majicës tepër falsh, dhe më thonë tepër katastrofë, nuk e di a guxoj edhe me la, besoni. Nështë në 15 minuta së gjanë kur gjanë. Bikinit në i herë ma të bukur që i kom pas në jetën tem, kur nuk i kom vesh bikinit, dhe më thonë, një pjesëshe, edhe me i thënë drejtën jam tepër excited me i provu, edhe bashk me miniqin, tash nuk e di që shpi bjen. Kjo i bjen si ana, është më duket që që kjo qëtu. Nuk e di ama jam, me nëzi jam të prit me i pa fotot ju në Instagram, edhe që jena ekstrem larg për jasojna. Tani, ushit, i kum ble që qëtu pantalona, janë tepër të holla, bashk me këtë top, edhe si ka po Alboni qëtu ka thonë, kërthizën me ja qitë algës, apo Thash, of course, shkojmë edhe me një print. Edhe që ky fustan nuk e di, në është 50-50. Cutie. Dhe më thënë, qëto, lidhet mrapa. Shpina është krejt hapun, ose në është me qëto do të me lidhë që qëto, nuk jam e sigurt. Edhe plus e ka këta si shall, kështu, në këtë shtos me qitë. You know, cutie. Krejt cutie për mu. Vazhdoj me qëto bikini që nuk i kam hiq të kjartë pse i kom marrë, se veç një parë të bardha i kam, ja u kallzova. Tëra nothing, wow, nothing special, me thonë që ashtu, edhe nuk ka hiq ato me i lidhë nalt, nuk e di edhe a kam i vesh. Edhe poshmet janë krejt thjeshta, edhe cover e ka, dhe më thonë, hajtë që kjo, okej, e bukur, po më duket. Kisha muj këta me kombinu edhe me qatë bikinin tjetër, bikinin. Ka bëj, ma qoni followin në Instagram edhe e shini. Kam edhe këtu një fund, cilin unë e kom paramenu me qatë majicën e bardh, me qata sigura shka ken, me vesh. Ose edhe me në majicë të kuqe ma merë me një që ishtë do bukur. Tani po, apet për thoj, i kom përsit këta gurë të vogël që pi ndreqin lulat me to. Me nëzi po pres me i bo, zot që më kanë bo këta thoj fuj. Oh, edhe qëto bikini, edhe një par i kam shumë të bukura, ama ngjyra këtynve. Fantazi, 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 dhe më thonë, kur nuk e kom pa që të ngjyrë, nuk e kam naj par tesha, apo kuptoni, me që të ngjyrë, tepër janë të bukura, ekstreme. Edhe këto me i lidh, edhe e kanë cover, vetëm që është krejt komplet në trop, jo vetëm fustani poshtë. E se qëto janë ama bash bërlog, bash bërlog, pa hajt deri te plazha në kënej në ashti mundën, nuk është naj farë big deal. Dhe më thonë, janë si shortse komplet, 3 dezena, taram, ama bash bërlog, pa hajt, sa për një herë në deti, Në është edhe prishën të i lopëm. Okej. Tani, oh my God. Alkushit. Nuk kam fjalë për to. Tani kena një fustan për mua, për këtë verë. Um, cila doket kështu edhe është absolutisht krejt e dukshme, nuk e di a po doket, ama është krejt, krejt e dukshme, shpina tepër më ka pëlqy, uh, materiali jo, ama për një pushim, Okej. Mirë është puna, nuk na kanë metë shumë sene, edhe qëto bikini shumë të mira, ama dizajni nuk më ka pëlqy, domethonë ngjyra. Në pak. Okej. Tara. Um, edhe poshtë. Edhe cover e ka vetëm pak, kjo nuk e di se qysh shkon, më duket është vetëm fund, edhe plus është e, nalt kjo si për kokë me nu, domethanë, you know. Okej, tash po dokna si gjyshja eme, ama merrni vesh. E fundit. Ah, dhe kjo është për me fshi plunin. Domethonë, dështim total, total, nuk kam se çka me vesh, është e njëjta si që ajo e bardha, ku menu që është deri në tokë poshtë e gjatë, ama dështim, seriozisht. Ama anyways, uh, i ku marrë ka gjatë atë pare të mira për me thonë që ashtu për bërllog, ama për një herë n'deti, okej është. Uh, në fund fundit unë kam hala bikinin në shpi, kështu që Nuk e di edhe ku kena më shku edhe sa të kena me krejta, ama unë me rëndësi jom përgadit. Kaq ke prej meje, shpresoj që ju ka pëlqy kjo video, e na shihemi shumë, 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 shumë shpejt me në video tjetër.